Nëse e heq medaljën e orë të Majlindës në 2016, në fakti që i kemi 5 judist në ranglista olimpike të cilat për momentin ju garantojnë plasman në Tokio, e kemi kombëtarën në futbolit që e fitoj grupin në ligën e kombeve, edhe nominalisht ka më shumë para për sport, gjithandaj a mendon që ka qenë viti më i mirë ndonjëherë? Nëse s'ka qenë viti më i mirë në aspektin rezultativ ose cilës të medaljën vendin tonë, besoj që ka qenë viti më, le të themi, progresiv në sportin e Kosovës, sepse përmendit gjudët, ne në Rio ishim vetëm me dy garuese me norma olimpike, kurse tash po flasim për 4-5 norma eventuale që janë shumë afërt na përfaqësojnë në Tokio 2020. Pa i haruar edhe sukseset në skenën evropiane dhe botërore që kanë ndodhur prej 2016-së këtej. Pra plus progresi i përfaqësuesës së Kosovës, pra sa do që niveli garimit nuk është i njëjt me kualifikimet qofë në evropian, qofë në botëror, avancimi i basketbolit ose le të themi, hajde në më sakt dëshira për të ecur më tutje paralelisht edhe me këto sukseset e judos edhe të futbolit, ka bërë që me gjitha të 2018 që të jetë një vit i suksesshëm. Me përjashtim të pjesëmarrës në lojrat olimpike dimërore, që është gjithsesi hera e parë, edhe mund të quhet historike, për faktin e pjesëmarrës, sepse ishte hera e parë historike, por punët janë më ndryshe në aspektin e përfaqësimit tonë në sportet dimërore. Për këtë jemi mëse të vetëdijshëm, ose koshien, por gjithsesi 2018 mund të konsiderohet si një vit i suksesshëm, i përparimit, i, le të themi, i vendosjes ose i pranimit të një standardi të lartë të përfaqësimit, si diçka që nuk duhet të kalojë. Unizeti që handball është kam fitoi turneun kontinental, një kampionatin botënor. Absolutisht, pra pa dashur që të harojmë edhe të tjerë sportistë që e kanë përfaqësuar, qoftë në nivel klubi, qoftë në nivel reprezentativ.